Divjakë është cilësuar si mbretërisha e eksporteve të frutave dhe perimeve në vendin tonë. Është një nga zonat më të begata për sa I përket prodhimit të kulturave bujqësore. Destinacioni I frutave dhe I perimeve që prodhohen këtu janë tregjet e Europës. Megjithëse prodhimet janë të kënaqshme, çmimi I tyre nën kosto mbetet një problem I pazgjidhur për fermerët. Periudha e izolimit, si pasojë e COVID-19, duket se ka ndikuar jo vetëm në rënien e eksporteve, por edhe në rënien e fuqisë blerëse. Për mikrofonin Adrianet, fermerët shprehen se krahasuar me një vit më parë, shitjet pothuajse mungojnë. Në këto kushte, ata shprehen që e kanë të pamundur të vijojnë mbjelljen e produkteve, pasi nuk sigurojnë të ardhurat. Më keq s'ka ku të vej më. Mandarina antivirus, limoni, spyt njëri fare. Cilat janë çmimet? 300 lekë sot. 300 lekë mandarina, limoni, turpi madh. Në krahasim me një vit më parë si është gjendja? Gjys për gjys, vjet në kërkosh 700 lekë, unë shisja ti vend. Si vjet, vjet ditë për ditë tu, rritë në 4 këtu, talën. Me ne. Nuk jeni të knaqur? Zero, jo të knaqur. Ja, fol vetë, ja. Fol vetë. 300 lekë limoni, turpi madh. Në është zero fare, s'ka asë në levizi fare, s'ka shiti fare. Pas vetë asë nësë të dinë. Çmimet mos po na pyet njëri fare, as ne s'dim sa thon fare. Çmimet për tokë. Kam krahasuar me një vit më parë si është. Edhe më keq si vjet. S'ka fare, nuk ka asë asë lësh ti fare s'ka. Të shi për të gjithë ka, shikoni vetë, s'ka asë ti fare. As mirë as keq. Në krahasim me një vit më parë si është gjendja? Më keq gjithë. Na gjithë krat, ja, çfarë mësi e kemi ne kur ne ku presim këto nuk na pyet njëri. Unë mirën e kam ta shes prodhimi këtu, të shkoj të punoj prapë. Çmimet me legun që hedhëm ne në hugar nuk janë mjaftueshëm të mira. Pra dini me humbje. Dalim jashtë masë me humbje dhe nuk do ta di njëri për ne. Puna ish kështu du me hope. Po pse? Ska asnjë garanci, çka garanci? Ne jemi në dorë zotit. Në krahasim me një vit më parë si është situata? Ja vallësh. Nisosh. Ska asnjë ndryshim. Do të thonë nuk ju ka penalizuar fakti që janë marrë masa për koronavirus. Masa ne s'kem pasur lloj masash. Ne që kemi qenë sot 10 vjetë, ne jemi prapë. Si janë qimimet? Qimimet varen në shumica e malë, po patë shumë malë bje me 100 lekë. Po s'pati, s'ka garanci. Vini me fitima po më? Ne majmë, nuk majmë me herë lekë tonë. Bimë mrena, jo fitime që së shumë, po nuk majmë para tona. Gjatë 15 viteve të fundit në këtë zonë janë bjellë kultura bujqësore, kryesisht për eksport. Magazinat për grumbullimin e prodhimit janë kritur nga pak individ. Ndërtimi I tyre është I papërballueshëm për buxhetin e familjeve prodhuese. Në këto kushte, frutat dhe perimet shiten për tregun vendas me çmime minimale.